Edhe pse për më shumë se një dekadë ka ekzistuar si trupi pavarur, Komisioni për Antikorrupsion ka dështuar të detektoj korrupsionin në shtetë, kështu vlerësojnë nga Transparency International. Dona Danev kërkon që antarët e rinë të antikorrupsionit të zgjidhen me kujdes për luftën më të mirë kundër korrupsionit në vend. Viteve të fundit ajo gjithashtu la të kuptohet se efikasiteti i saj është për t'i vënë pikpyetje. E gjithë kjo për arsye se nuk kishte rezultate të dukshme detektimin e rasteve më të mëdha të korrupsionit. Pas dorëheqjeve tani ekziston një periudhë ku të njëjtit do duhet të zëvendësohen dhe këta antar të rinj që do të zgjidhen nga parlamenti duhet të ju merret parasysh përvoja e deritanishme, kompetenca dhe integriteti në fushën e kësaj pune, pasi që personat që do të vinë do të duhet i përmbushin këto kritere që ky organ të funksionojë si duhet në të ardhmen. Në lidhje me parregullsitë në ndarjen e tenderave, drejtoresha e parë e Birosë për Prokurime Publike, Aneta Daneva, thotë se duhet të sinkronizohet puna e disa institucioneve, duke përmendur edhe Komisionin Antikorrupsion. Është shumë e rëndësishme puna e kryqëzuar në mes institucioneve, pra e Komisionit Antikorrupsion, e Entit Shtetëror për Revizion dhe Byroja për Prokurime Publike, bashkëpunimi vazhdueshëm. Në fillim ka pasur edhe bashkëpunim dytor. Byroja për Prokurime Publike i jep të vërejtje tek Entit Shtetëror për Revizion dhe tek Antikorrupsioni. Shpresoj se kështu do të vazhdoj të funksionoj edhe në të ardhmen, me qëllim që të kemi një akseptim të njëjtë të ligjit dhe që të mos paraqiten situata të palakmueshme. Shpresoj që në të ardhmen kjo do të përmirësohet dhe gjithë situata gjenerale do të bëhet më mirë. Nga Komisioni për Parandalimin e Korrupsionit njoftuan si dy antarë të mbetur, Najdo Spasevski dhe Suzana Taskova, ende nuk kanë dhënë dërheqje. Dërheqjet në Komisionin Antikorrupsion filluan pasi u bë publike raporti revizionit të drejtorisë për të ardhurat publike. Në to u përmendën dyshimet në lidhje me urdhërpagesat fiktive rrugore dhe shpenzimet e parave buxhetore. Për 5 vite, Maqedonia ka shënuar rënje drastike në luftën kundër korrupsionit. Në vitin 2012, në ranglistën e luftës së korrupsionit, Maqedonia mbante vendin e 69, ndërsa tani është renditur në vendin e 107.